Zonja dhe zotrin, ju përshëndes drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15. Për këtë të diel dhe zhvillimet e deritanishme do të ndalemi më gjërësisht. Më konkretisht, do të shkojmë me njëherë në dhërmi aty ku IKMT ka vendosur shpërthim të kontroluar të një godine 4-katëshe. Detajet se kujt i përket kjo godine, nëse ka qenë me leje apo pa leje, dhe çfarë ka ndodhur më tej me pronarët e saj, i kam me Elton Nigën. Elton, të përshëndes, janë këto pamjet që na vijnë pikërisht nga shpërthimi i kontroluar që ka vendosur IKMT ndaj godinës 4-katëshe në dhërmi. Elton, më dëgjon? Sapo ka ndodhur shpërthimi 4-katësh i të dëgjoj. Ju dëgjoj shumë mirë. Sapo ka ndodhur shpërthimi i godinës 4-katësh në zonën vetëm pak çaste më parë nga shpërthimi i kontrolluar, pra që IKMT ka kryer ndaj godinës 4-katëshe në zonën e Dhërmiut. Është një godinë ende e papërfunduar, ashtu siç shihet edhe nga pamjet. Se përse është vendosur shpërthimi kontrolluar ndaj kësaj godine me Elton Nikën në këtë moment. Elton, të përshëndes edhe një herë. Një objekt 4-katësh në zonën e Drimadhes në Dhërmi. Bëhet fjalë për një objekt i cili është ndërtuar pa leje, ndërsa nuk ka patur, sipas informacioneve nga IKMT-ja, pronar apo persona të tjerë të cilët mund të kenë kundërshtuar pikërisht hedhjen për tokë apo shembjen e këtij objekti pa leje në zonën e Drimadhes, në Dhërmi, vetëm 100 metra larg bregut të detit. Normalisht më pas do të bëhet me hetimet nga policia e shtetit, ato kanë nisur në fakt për të identifikuar persona që kanë për të mundur ndërtimin e këtij objekti shumë katër, shetime të cilat pritet të shtrihen në vijim pikërisht për ndërtimin e një objekti të tillë në zonën e Drimadhes në Himar. Ju po jeni duke ndjekur pamjet. Informacion për sa vitesh ekzistonte kjo godinë? Të paktën nga ajo çfarë thot IKMT-ja, kjo ka qenë të paktën deri para rreth një viti nuk ka pasur ndërtime të tilla, ndërsa ato kanë vjuar më pas dhe normalisht do të tohet se kush i ka bërë këto ndërtime apo se kush është personi i cili mund të ketë marrë pjesë në ndërtimin e kësaj. Normalisht tu kanë qenë inspektorët e IKMT-s, të cilët kanë ndjekur për disa ditësh procesin e shembjes dhe hedhjes së tokë të këtij objekti 4-katësh në zonën e Drimadhesit, që është konkluduar pikërisht sot me shpërtim të kontrolluar. Ka pasur masa të cilat janë marrë në gjithë perimetrin e zonës, duke ndosur perimetrin e sigurisë në gjithë zonën në fjalë pikërisht për shpërtimin e kontrolluar. Ne kemi pasur mundësi ta ndjekim pikërisht të shpërtimin që ka ndodhur, janë në këto momente pamjet live që janë në gjithë pikërisht nga zona e Drimadhesit në Dhërmi. Elton, jemi mësuar gjithmonë që shpërtime të tilla të ndodhin në prag të sezonit veror. A ka ende IKMT në këtë zonë dhe përreth nënësit pikërisht të tjera ndërtime pa leje? Në fakt, të para të ndodhë shpërtimin të përruar për gjatë të ende, ne kemi qenë sërish prezent në zonën e Drimadhesit, kemi patur kontakte me përfaqësues të IKMT, të cilët më kanë konfirmuar që për momentin nuk do të ketë shembje të tjera në zonën e Drimadhesit apo në tregun e detit apo dhe në Dhërmi. Ishte vetëm ky objekt i cili tashmë ishte identifikuar që ishte ndërtuar pa leje, pasi nga ajo që ne kemi marrë informacion nga Bashkimi i Himarës nuk ka patur një leje ndërtimi të vënë për këtë objekt. Në vijim normalisht do të vijohet me punën për të identifikuar nëse ka patur nëse ka në objekte të tjera shkelje të lejes ndërtimit apo të shfrytëzimit apo nëse ka problematika me dokumentacione, por për momentin mund të vemi të paktën nga informacion zyrtare të IKMT-s që nuk do të ketë ndërhyrje të tjera pra për prishje apo për shembi objektesh në antë shpëtimin e zëkomanduar apo edhe prishje në mënyra tjera si që ka dhe përdoj IKMT-ja. Pra për momentin që vetëm kjo objekt 4-katës i cilë e shembu pikërisht në zbitën e sotme. E qartë. Elton, të falenderoj për gjithçka për colli. Ishim me kolegun e Vlorës, Elton Nika, i cili na ka raportuar dhe na ka sjell pamje të drejtë për drejta nga shpërthimi kontrolluar një godinë 4-katëshe. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.